Atëherë përshëndetje, unë quhem Deni Allamani dhe sot në TED Talk-un tim do ju flas për atë çfarë unë mendoj se do ta pres botën në të ardhmen. Atëherë pikë së pari dua të them se ardhmja është diçka që mezi e pres sepse fundja atëherë do të jem një person i formuar dhe do të ushtroj profesionin tim. Gjithashtu, opinionet dhe mendimet e mia do të dëgjohen tashmë sepse do të kenë një peshë. Por a është ardhmja kaq premtuese për të gjitha idealet që kam unë? Të them se e di çfarë do të sjellë ardhmja, këtë nuk mund ta bëj dot sepse askush nuk e di. Por ama është diçka është e sigurt, degradimi që do i bëhet botës për shkak të ngrohjes globale. Është e sharake të flasim akoma për këtë temë, e cila duhet ishte zgjidhur tashmë, por ja ku jemi sot. Ka akoma vende ku përfshijeve Shqipërinë, të cilët nuk bëjnë asgjë për të paksuar gazrat të cilat shkojnë në atmosferë. Tu përfshin një ligj që Shqipëria ka nxjerr për mos përdorimin e makinave mbi 10 vjeçare, e cila po nuk është sankcionuar akoma dhe akoma shtyhet. Por s'kemi çfarë bëjmë. Por nga ana tjetër, çfarë është ngjyra globale dhe pse të gjithë lidhin atë me të ardhmen e botës? Besoj se kur ikën për në shkollë shikojnë gjitha të tymra që nuk shkojnë asgjë kundi tjetër përveç se në atmosferë. Shokues apo jo. Tani shumëzoj për 380 qytete që kanë në të gjithë botën. Shifra do dalin të mëdha dhe nuk do besoj se do ke shumë nerva për t'i parë, por ky është realiteti. Kjo është ajo çfarë po i bëhet botës tonë sot. Këto tymra nuk shkojnë asgjë kundi tjetër përveç se në atmosferë. Performon një stres e cila i lejon rrezet të deportojnë në tokë, por jo që të pasqyrojnë ato. Kjo në vetvete nuk çon asgjë tjetër përveç rritjes së temperaturave. E çuditshme apo jo? Nga qoftëria ngjitur me pallatin, shkuam tek rritja e temperaturave. Nga kjo rritje temperaturash vijnë një sër pasoja si: ndryshimi i klimës mbarbotërore, fatësira, shtimi i nivelit me mbi 2 metra në 2100, rritjen e furtunave dhe shkrirjen e akullnajave. Këto pasoja normalisht ndikojnë vetëm negativisht. Kështu, rritja e temperaturës nuk do të çojë asgjë tjetër përveç se shkrirjes së akullnajave, ku këtë vit do të kemi veshkëputjen e icebergut më të madh. Dhe kjo në vetvete nuk do të çojë në gjë tjetër përveç se shtimit të nivelit të detit. Kur flasim për shifrën 2 metra mund të duket pak normale, por duke shtuar ve lëvizjen abrazive ve veprimtarinë abrazive detare, bregdetet e sotme do kthehen në pjesë të deteve, por jo vetëm. Kështu, mbytyrinti ynë nuk do ekzistojë më. Kjo në vetvete do sjellë emigrimin e popullsisë drejt zonave me sipërfaqe më të lartë. Ndryshimi i klimës mbarbotërore nuk do sjellë gjë tjetër përveç se ndryshimin e zonaliteteve dhe mos ekzistimin e tyre në të ardhmen. Kështu, ato nuk do të funksionojnë më sepse do ndryshojnë. Do përballemi me fatësira, furtuna dhe gjithashtu lëvizje tektonike shumë të shpeshta. Nga ana sociale, kam bërë një anketë me 20 adoleshentë duke i pyetur për mendimin e tyre se çfarë na pret në të ardhmen. Me keqardhje them se përveç se një personi, e cila shfaqi besimin e saj në të ardhmen, të gjithë u përgjigjën negativisht. Dhe kjo ishte gjithmonë e lidhur me zhvillimin e tej fishën të teknologjisë. Nuk mund t'i bëj faj kur e kuptoj vetë se teknologjia është bërë një pjesë e pashmangshme e jetës sonë. Ama un kam dy vizione mbi teknologjinë. Ajo ose mund ta bëj ose mund ta shkatërroj të ardhmen tonë. Kështu, do krijojmë një botë virtuale, do krijojmë inteligjencë artificiale, do krijojmë një energji eficiente për 100%, ushimi jonë do merret me anë të pilulave, do arrim të pushtojmë edhe Marsin. Kur pyet dikë, tha që mund të arrim të pushtojmë universin, por nuk e di për këtë. Ndoshta arrim të pushtojmë skuta të errta të planetit tonë, sepse ka akoma shumë gjëra që s'e dim për të. Por nga ana tjetër, kemi ve gjyrat negative të kësaj që fash më parë. Kështu, në qoftë se krijimi një inteligjencë artificiale ose bote virtuale do me të vërtet, unë mendoj se njerëzimi do i vi fundit. Dhe kjo për arsye sepse ne njerëzit do humbasim të vetmen gjë që ne na bën njerëz, ndjenjat. Kështu komunikimi do paksohet jashtëzakonisht shumë. Gjeste të tilla si vurimi i luleve ose mbajtja dorë për dore ose kalimi një pasdite në park do humbasin. Dhe për këto për mua këto janë gjeste që na bëjnë njerëz. Kështu besoj se do bëhemi si robot, do humbim të vetmet gjëra që na bëjnë njerëz, pra ndjenjat. E vetmja mënyrë që ta bëjmë zhvillimin e teknologjisë që të na vi në anën ton pozitive dhe jo negative është që të ndryshojmë fokusimin e zhvillimit të saj. Pra jo të fokusohemi më tek zhvillimi i teknologjisë telekomunikacionit dhe ata së shërbimeve, por të fokusohemi më shumë të ajo mjekësore dhe shkencore. Kështu të gjejmë kurat për disa nga sëmundjet më vdekjeprurëse në të gjithë botën dhe të zhvillojmë aparatura mjekësore. Ta përdorim teknologjinë që t'i japim fund më në fund çështjes së ngrohjes globale. Kështu të krijojmë një teknologji që mos lejojë aq shumë, do të thënë, tymra që të shkojnë në atmosferë. Nga ana tjetër mund ta përdorim edhe për të krijuar një energji eficiente për 100% duke përdorur kështu të gjitha resurset toksore në mënyrë sa më të mirë. Ndoshta t'i japim gjithashtu edhe zgjidhje çështjes së riciklimit. Ndoshta do fundim, po flet për riciklim, por ka akoma vende të cilat nuk e dim se çfarë do të thotë fjala riciklim, ku këtu përfshihet edhe Shqipërinë.
Më parë përmenda shtimin e nivelit të detit. Një nga idetë mia të çmendura është se bota anëtare mendo kthehet në një Atlantik të dytë. Dhe në qoftë se kjo vërtet ndodh, shpresoj që të zhvillojmë një teknologji shumë të përparuar që t'i bëjmë ballo gjithçkaje. Ama kjo mbetet vetëm një ide. Besoj se pas gjithsaj mezi ta prisin të armën sepse unë e di që po. Dëshiroj shumë të shoh se si njerëzimi do ta rregulloj situatën ose do ta përkeqësoj atë. Gjithçka në fund do ngelet në duart tona dhe mënyrën se si ne do procedojmë. Ama shpresoj diçka që ti nesër të jesh armja më e mirë.